Kurum të pus ty, të gjitha foljet e botës vdesin, dhe lulet pushojnë së rrituri, dhe shiu ndalon së rëni, ndërimtarët nuk ndërojnë, dhe foshnjat harojnë të qajnë, pjanecët e ndalin pijen, pianistët pjesën që poluanin. Zojt ndalojnë fluturimin, anijet lundrimin, poetët nuk shkruajnë, e aktorët nuk luajnë. Madje edhe ona haron të përshëndes të dashurit, këmbanat ndalojnë ding-dongun lajmëtar të vdekjeve, kur unë të pus ty, gjithë foljet e botës vdesin, jeton vetëm ajo në buzët e tua, vetëm ajo e jetës.